sur chaque bout de la gloire. Et surtout, quand je pense à ma table de rouge, je m'attends à la sorte de ma table de mystère de moi. Je me dis, mais de moi, c'est de moi qui me descend quand tu connais ma table de rouge. Krimi i kushteve tashëm në Antigone, pra sipërfaqe e zbuluar dhe të gjitha monumentet janë të vizitueshme, burimat ujor, fauna dhe flora janë të veçanta dhe kështu që vizitorët, duke pasur dhe takimet me guidierët, kanë qenë dhe mbeten një pikë e rëndësishme e jona për të takuar me ta, jo vetëm me vendasit, por dhe me të huajt. Pra vizitorët kanë filluar të dinë rëndësinë dhe vlerën e Antigones, nëpërmjet edhe promovimit që ne kemi bërë nga aktivitetet e ndryshme që kemi organizuar me evente të ndryshme të shpërndara këto në gjitha periudat kohore të vitit dhe përfundimisht mund të them që numri i vizitorëve ka filluar të rritet. E kjo është më interesantja ja, që nga Evropa vijnë të organizuar dhe përfundimisht mund të them që këtë vit kemi një numër turistësh të rritur në mënyrë të organizuar në udhëheqjen apo drejtimin e guidierëve dhe agjensive turistike, pra të shumë të janë të ardhur nga shtetet ndryshme të Evropës. Disa nga projektet tona tani janë prioritare, si që kanë qenë ato të realizuar atë tashëm, dhe me thënë vendosja e tabelave orientuse dhe informuse, hapja rrugëve drejt monumenteve, angazhimi jonë për të realizuar aktivitete dhe për të mbushur ditët e turistëve, për të krijuar mundësit, për të shijuar dhe gatimet tradicionale, jo vetëm brenda parkut, por dhe jashtë parkut, në rrethina si që janë krina tranoshista dhe saraqinista. Pra, tashmë kemi mundësuar vizitorve edhe natyrën tjetër të origjinës, të historisë dhe jo vetëm të arkeologjisë.